Dihet asgjë për fatin e 1726 personave të zhdukur me forcë gjatë luftës së viteve 1998-99. Për të hapur këtë ceremoni, ftoj për një fjalë rasti kryesuesin e Komisionit Qeveritar për personat të zhdukur, zotin Breng Gjetaj. Të nderuara familje të personave të pagjetur, të nderuar kryetar i Parlamentit të Kosovës, zoti Jakupi, zonja zonës kryeministre Tahiri, përfaqësues të qeverisë, përfaqësues të autoriteteve fetare, qytetarë të nderuar, përfaqësues të kurit diplomatik në krye me zonjën Jacobson, të gjithë të pranishmit. Sot jemi të buar për të shënuar ditën ndërkombëtare për personat të zhdukur. Sepse ende bota ballafaqohet me këtë problem dhe me këtë fenomen të rëndë dhe të vështirë. Mbi 90 vende të botës e shënojnë dhe e përkujtojnë këtë ditë si që njerëzit janë zhdukur forcërisht me forcë nga lufta të ndryshme civile, ndëretnike, ndërshtetërore, katastrofa të ndryshme natyrore. Dhe për fat keq edhe ne bëjmë pjesë